Ja dhe zonja 80 vjeçare, Zyra Braho, nga Sulova e Gramshit, duke dhënë leksione në matematik. 527 herë për 6. 6 e 7, 22, 2, 4. 6 herë 2, 12, dhe 4, 16. Një ndorë, 6 e 5, 30, edhe 1, 31. Tani do bëjmë provën. 5 e 2, 7, 7, 14, 4 e 1, 5, 6, del 6, 6 e 5, 30, 0, 3, 3. 3 dhe 1, 4, e 6, 10, edhe 2, 12, 2 edhe 1, 3. Tani prova doli mirë. Bravo, bravissima.